Aleksandër Murataj, 41 vjeç dhe Dritan Sinani, 23 vjeç, të dyshuar si pjesë e bandës që grabiste makinat e bankës në rrugën e Rinasit janë vënë në pranga. Ky është momenti kur dy të arrestuarit u sollën në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës. Arestimi u bë mbrëmjen e smërkurës nga specialistët e krimeve të rënda në bashkëpunim me forcat operacionale të Tiranës. Më 18 shkurt, policia bëri të mundur arestimin e kreut të bandës Armir Çerpja. Frangosja e tij, i njohur ndryshe si Giuliano Çerpja, banues në Bathore, u realizua në dibër nga forcat speciale. Deri më tani janë arrestuar dhe Fation Xhiliu, Ditjon Memlika, Neim Abdyli dhe Ernest Kupa, për cilët gjykata vendosi masën e sigurisë arrest me burg. Ndërkohë mbetet ende në kërkim Admir Murataj. Këta persona akuzohen për grabitjen e 3.2 milion dollarëve në Qafkashar, po ashtu dyshohet se janë të njëjtët persona që realizuan dhe vjedhjen me dhunë një tjetër sasi e parash më 30 orë të ditit 2018.